shtëpi çfarë do të thonë? Ka me Jo, jo, mirë ti në gabimin e filloi Kristi, Marko. Po si s'ka me të mirë, po si s'ka me të mirë, si si në derë. A ka me të mirë se keni S'ka bërë? me të Ti ajo, nuk nuk bëre kontrollon punën ajo me një javë, çfarë i bie të të bëja? Po me gjithë kanë nga të mirë. Lagja. Hajde, Me ik, ujën edhe të hajde, lagja. ik, më na I kam bëj, bërë na bëj punën kot. për ty se ti refuzoje të bëje punën. Është turp i madh Ja, që pra, këtu kjo brenda është të diskutohet përshtatesh. buxheti, Në këtë shtëpi ndërsa ata duhet të që shumë jashtë, pa lënë përshtatesh. çfarë Duhet të situatash janë. përshtatesh. Imagjino, Rregull, Turpi, vendosin e turpi, zgjidhja. Sot do ta marrësh, Turpi do të na bësh zgjukush. 5000 lekë cigare. Po jo vlla, pse? Kujt i duhen 5000 lekë cigare? Po jo, pas Ti ka merr nevojë se gjithë cigaret janë sponsor fund ditës, se Jo, s'ka nuk ngel janë kush për sponsor. cigare. Jo, jo, nuk janë Janë sponsor me cigare. Apo e me Janë me Janë me lekë. lekë A s'janë sponsor? Po mirë, Janë po me prapë lekë s'lejnë cigare. e burr. Jo, jo. Ai tha buxhetin do ta bëj unë, Buxhet si të s'ka dua cigare. unë. Po kena ngel neve, po cigare, kena net 3 ditë, se kishim marru lekët. Tani ka ka i gjë vlla. E di se është kjo puna shumë e thjeshtë. Jo, jo. Jemi shtrimi gjithë krevat ne? Vjen njëri bo zhurmë, bam, bam, bam. O, burra dhe bam. ne me atë. Prit tani, bo zhurmë ky, shko ankohesh ti. E di çfarë thon? Ik zgjidhe vlla, se për me ka. normal. Po, po çka Tani, kjo gjëja është edhe këtu. E kam dorë ai, ka marrë letrat. Po bo gabim ai. Gjeje vetë ti mënyrën se Gjeje si e mënyrën, bint Gjeje atë. mënyrën me të mirë, Që ta mirë marrësh me atë gjë.